Se u rregullat e programit, dënohet Donald Veshaj. Mbrëmjen e dieshme në shtëpinë Big Brother VIP Albania ka hyrë reperi i njohur Mozik, i cili performoi për banorët në mbyllje të puntatës së radhës së formatit. Ai shprehu hapur suportin e tij ndaj Donaldit duke i uruar fitoren dhe duke i thënë se do ta mbështesë. Ky i fundit e shoqëroi brenda ambienteve të shtëpisë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke nisur biseda me njëri tjetrin, megjithatë hyrja e Mozik solli shumë kritika dhe polemika nga publiku, të cilët akuzuan për thyrje rregullash dhe dhënje informacioni. Dënimi për Donaldin do të zbulohet ditën e martë në prime-in e radhës. Rikujtojmë se Donaldi ka një miqësi me reperin e njohur Mozik dhe vëllain e tij Getinjo. Ato janë parë disa herë së bashku duke kaluar kohë me vëllezrit Binjak. Thank you.